trupat e dekompozuar të 5 fëmijëve nga mosha 2 deri në 8 vjeç u gjetën në qese mbeturinash sot në një nga rrugët e Alabamas në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Baba i tyre ka pranuar vrasjen, duke çuar më pas edhe policinë në vendin e ngjarjes. Timothy Ray Jones, baba i fëmijëve, nuk dha asnjë motiv për vrasjet, të cilat i rrëfeu përpara autoriteteve në Mississippi. Në një deklaratë për mediat, sherifi i qarkut të Lexington tha se fëmijët janë denoncuar të zhdukur nga nëna e tyre më 3 shtator. Fëmijët, emrat e të cilëve nuk janë bërë publik, jetonin së bashku me nënën e tyre në afërsi të Lexington, në Karolinën e Jugut. Sipas autoriteteve lokale, Jones kishte kujdestarinë e përbashkët me ish gruan e tij, por ligji i kishte përcaktuar kujdestarinë kryesore. Vrasja u zbulua thuajse rastësisht, pasi babai i 5 fëmijëve u ndalua nga policia rrugore e Mississippit dhe më pas u arrestua për drejtim të automjetit në ndikimin e substancave të ndaluara. Gjatë kontrollit të ushtruar në makinën e tij u gjetën disa kimikate, mes të cilave edhe acid kloridrik, gjak dhe lëngje të ndryshme. Fëmijët u gjetën në një zonë rurale në jug perëndim të Alabamas. Jones ndodhet në paraburgim, në pritje për të ekstraduar në Smith County, në Karolinën e Jugut.